Ditën e sotme, kryeministri Rama ka prezantuar platformën digjitale të Partisë Socialiste, ndërsa në bashkëbisedim me të ishin edhe gazetarët. Por gazetarët që morën pjesë duket se janë zgjedhur nga koordinatorët e zyrës së shtypit të Partisë Socialiste, pasi jo të gjithë ata që kanë kërkuar kanë marrë pjesë. Ne kemi zhvilluar në vimësi një proces modernizimi të komunikimit të brendshëm të partisë dhe me këtë rubrik të parë hapim platformën e re digjitale, që është një platformë inovative e cila krijon një hapësirë të përbashkët të një komunikimi shumë të shpejtë brenda për brenda familjes sonë politike, ku çdo antar dhe antare e kësaj familje ka akses përmes një çelësi personal digjital në këtë platformë dhe mund të marë pjesë në të gjitha proceset brenda platformës, që nga vlerësimi i deputetëve dhe deputeteve, që është ndërveprimi i parë, tek diskutimet e brendshme, tek proceset e ndërveprimeve në funksion të marrjes në kohë reale të informacionit nga qendra, të shkëmbimit në kohë reale të informacionit me qendrën, të ndjekjes së aktivitetit sipas çdo qarku, sipas çdo bashkie, sipas çdo organizate përmes telefonit apo kompjuterit më të afërt.